U preliminarnoj rundi kvalifikacija za Ligu šampiona predstavnik Kosova i Metohije se sastao sa timom Lincoln Red sa Gibraltara i slavio sa 1 prema 0. Jemi kthyer në transmetim të drejtë për drejtë, sikur të ndëruar për të përcjellur edhe pjesën e dytë të ndeshjes. Veronikli Lincoln Redims 1-0 rezultati pjesë së parë, me golin e shënuar nga Mendurim Hoti minuta e tretë. Po e shihni edhe statistikat nga pjesa e parë, me posedimin e topit që favorizon Veronikli, faktikisht kundërshtarin e Veroniklit, edhe të gjitha të tjera që na favorizojnë neve, ai që mund të gjuajë me të majtën. Ovoga puta ću govoriti na čistom srpskom jeziku, a ono što mi je bilo prvo interesantno jeste činjenica da je golman domaćih Feronikelija iz naše pokrajine imao na dresu natpis Porto Budva, što pretpostavljam još jednom govori o viševekovnom i dugogodišnjem prijateljstvu dva naroda, dve nacije, dva kolosa, dva giganta. Usput vratimo se futbalu. Jedini strelac na ovoj utakmici koja je odigrana na stadionu koji je nazvan po nekadašnjem igraču Partizana Fadilju Vokriju bio je Mendurim Hoti u trećem minutu i postigao je zaista lep pogodak. U nastavku su uglavnom viđeni žuti kartoni, tačnije njih 8, i nije bilo promene rezultata. Cipollina me këtë rivënje anësore, sigurisht do t'jetë thellë në zonë kjo. Ja, Rreziku tani dhe... E po... E perceptoj mjaft mirë, Yll Hoxha... Utakmica je produžena 4 minuta, a poslednju priliku za eventualno izjednačenje imao je Bernardo Lopez u poslednjim sekundama meča. Na kraju ipak ostalo je 1 prema 0. Sekunda ndajnë Veronikli nga finalja e këti raundi preliminar. Ndërshkohet me karton të verë tani dhe Denis Troshupa, portieri i skuadrës e Veroniklit. Dabiqaj për para, nuk të përton në pasimi i tij. Ja, ndoshta edhe rasti i fundit për Red Imps, largon latrusi. E mbyllet këtu sikur të ndëruar me fitoren minimale të Veronikit, qysmë finalja e randit preliminar. Goli vetëm nga Mendurim Hoti ishte mjaftueshëm që t'ja dhuroj këtë fitore skuadrës